Ne ju falenderojmë shumë që na pritët në këtë Ramazan, në këtë fillim Ramazani në shpinë tuaj dhe është kënaqësi shumë e madhe për ne që takojmë një familje kaq të mirë sa ju. Faleminderit. Bolle mundu të jap shpresë djalit tuaj. Mendimin tuaj ja kam dalë deri tani. Ma keni më shpinë plot me ushqime. U ban 4-5 vite kam marr nga ju. Ne kemi ardhur sot për një surprizë të vogël për të lumturuar Blerën. Ke pasur ndonjëherë top? Më vjen ngusht nga vetë të pyes mamën që të mendoj. Se di se nuk kam. Zotit bekoft, edhe dëmt më të mira në këtë muaj edhe në vazhdim. Ne kemi edhe një surprizë tjetër për ti. Kursi i futbollit të paguar për një vit. Faleminderit. Ta gëzosh. Qeraj e shtëpisë e paguar për një vit. Zoti ju bekoft.